Gjykata Administrative Apelit zhvilloi sot një seancë gjyqësore ku 11 organizata të shoqërisë civile të mbrojtjes mjedisit kërkuan shfuqizimin e pjesshëm të vendimit qeverisë nr. 60 të janarit 2022 për shpalljen e ekosistemeve natyrore, rezervateve dhe parqeve të kategorisë 4. Në padinë ky cilësohet si një vendim që në pjesën më të madhe cënon integritetin territorial, gjeografik dhe social-ekologjik të zonave të mbrojtura. Paditësit si përfaqësues të shoqërisë civile kërkojnë shfuqizimin e pjesëshëm të vendimit nr. 60 i cili sipas tyre cënon 19 nga 33 zonat të mbrojtura të rishikuara, sepse 10 prej tyre ju hoq krejt statusi i mbrojtjes, ndërsa 9 të tjera cënohen në integritetin e tyre ekologjik, ndërsa për 14 zona nuk kanë vretje mbi rishikimin. Organizatat mjedisore i shohin me dyshim gjithë këto ndryshime dhe kërkojnë ndihmën e gjykatës për të shmangur abuzime të reja të mundshme pranë parqeve natyrore, krahas ligjërimit të dëmtimeve të mëparshme që kanë ndodhur. Shumica në zonat e mbrojtura bregdetare dhe ligatinore të Shqipërisë. Nëse aktiviteti njeriu afrohet zonat e mbrojtura, ato nuk mund të quhen më të mbrojtura dhe nuk do mbartin më së shpejti vlerat natyrore, të cilat i kanë bërë më së pari ato të mbrohen dhe të quhen marrin statusin e zonave të mbrojtura. Ktu është e kuptueshme që zhvillimi nga njëra anë në shpresioni që bën ose interesi i zhvillimit është ai që konflikton me interesin për mbrojtjen e mjedisit, patjetër që zhvillimi është e drejtë që të mos pengohet, por sa më pak që të ketë mundësi të ndikoj në mjedis, aq më mirë është. Ashtu si vendimi nr. 60 i qeverisë për rezervatet natyrore, po hojnë avokatët e shoqërisë civile, edhe vendimi nr. 59 mbi parqet kombëtare, po ashtu i paditur për shfuqizim të pjesëshëm, është miratuar pas zbatuar procedurat e konsultimit me komunitetet e cënuara, janë anashkaluar mendimet e shkencëtarëve, akademikëve dhe qeverisjes vendore. Ata mendojnë se në rishikimin e 23 parqeve kombëtare janë cënuar 7 prej tyre në territor dhe ekosistem, ndaj vendimi i qeverisë 59 nevojitet të shfuqizohet pjesërisht për këto zona. Por përfaqësues të qeverisë kanë deklaruar se rishikimi dhe rivlerësimi i zonave ekzistuese të mbrojtarëve të gjitha kategorive, monumentet natyrës, parqe kombëtare apo rezervate natyrore, pasqyrojnë gjithçka ka ndodhur në territor në 30 vitet e fundit. Sipas tyre, dy vendimet e qeverisë shtuan 3 parqe kombëtare natyrore, si dhe zgjeruan nga 18% në 21% hapësirat e zonave të mbrojtura. Dy vendimet e qeverisë zgjerojnë sipërfaqen, por ulin shkallën ligjore të mbrojtjes së disa ekosistemeve nga niveli 2, i 3 dhe i 4. Dy vendimet e qeverisë sjellin ndryshime kufish për 44 ekosisteme natyrore, në disa prej tyre rritet sipërfaqja e mbrojtur, por në disa të tjera sipërfaqjet e mbrojtura paksohen, ndërsa dhjetra mijëra hektarëve ju hiqet statusi mbrojtjes, si në Shkodër, Lezhë, Durrës, Tiranë, Sarandë, Kukës dhe Dibër. Për Zërin Amerikës, Ilirian Agolli, Tiranë.